zgjedhin një krye prokuror, pra ndërhyrja në drejtësi, pastaj u mundua të kapet gjykata kushtetuese përmes anëtarëve të cilët vrehen se janë politikisht të anshëm nga lëvizja vetëvendosje, pra nuk do të kemi president, sepse ky njeri nuk don të ketë president dhe thënë të drejtën, me që merret me këto asistenca sociale për popullin, e le t'ja u jep kanë një ndihmë ose një subvencion edhe një herë KQZ-s, edhe gjykatës kushtetuese se i ka myt të punu, sepse vetëm këty dy institucione po punojnë. Pra nuk do të kemi president për fatin e keq. Pra qytetari edhe më i thjeshtë edhe ai militanti atje, le ta kuptoj që ky tenton të marrë 80 deputet, le të merrë 80 deputet, por Republika e Kosovës nuk mund të udhëhiqet nga numri masiv i votave, sepse kushtetuta nuk e lejon. Edhe sikur të merr 80 deputet, jam i bindur që nuk mund ta gjejë një president. Po edhe sikur ta gjejë një president, ai president, në qoftë se vetëm ka një pikë ndërgjegje dhe vedije, do të del kundër një vendimeve diktatoriale dhe autoritare. Pra, keqja është që ky po mundohet të kapë gjithë pushtetin, por kushtetuta jonë nuk lejon diktaturë. Pra, për ta bërë diktaturë do ta ndrojmë dhe kushtetuën dhe këtë nuk do t'ja arrijë asnjëherë, sepse është këtu edhe KFOR-i, është këtu edhe mbikëqyrja ndërkombëtare, janë ambasadat perëndimore, janë aleatet tanë. Prandaj ky po tenton në farë mënyrë edhe ta fort na ke komplikuar s'ma kishin, na ke bërë të pamundshme. Do të ketë apo do të ketë president. Po mirë, po po desha me shpjegu sepse kemi ardhur në këtë situatë, pra. Nëse për shembull Kurti, se ky edhe më i marr 80 deputet. Po kam një pyetje. Nuk mund ta shndroj Kosovën në diktaturë, le ta harroj. Po s'është diktaturë. Çka nëse për shembull